Familja nga Peqini që u bë e njohur në Shqipëri vetëm nga lindja e pesnjakëve, tani njihet edhe nga të huajt. Fondacioni Hollandez është ai që ndihmoi këtë familje nga Peqini të jetojë në Tiranë së bashku me 5 fëmijët e tyre. Asnjë nga dy prindrit nuk shpresonte se për pesnjakët e tyre do të bëhej diçka, por kjo ndodhi. Jo vetëm shtëpi, por nëna e pesnjakëve do të ketë edhe një ndihmëse për të kujdesur për fëmijët e saj. Pra vetëm fondacioni People for People siguroi jetesën e pesnjakëve dhe bëri që familja nga Peqini të mos kthehet më në shtëpinë e vjetër dhe pa kushte. Fillimisht një shtëpi me qira, ku do të strehohen dy prindrit dhe tre fëmijë, pasi dy të tjerët kishin ende nevojë për ndihmë mjekësore. Vajza dhe djali të mbetur atje, sot do të kenë mundësi të dalin nga spitali dhe të bashkohen me motrën dhe vëllezërit e tjerë. Po sot, Ministri i Shëndetësisë dhe ai i punës e çështjeve sociale kanë zbritur në maternitetin nr. 2 për të përuruar ndërtime të reja në këtë maternitet të financuar nga kjo shoqatë hollandeze.